Një supermarket shqiptar është nga koleksionistët më të apasionuar të piktorit Ibrahim Kodra. Për 20 vitesh, Gent Sinella, emigrant në Itali, koleksionon vepra originale të artistit të madh. Koleksionisti shqiptar tregon se ka njohur personalisht piktorin në vitin 2002. Ai pohon se zotëron 40 vepra të Kodrës, nga vizatimet e thjeshta deri te pikturat e teknikave dhe formateve të ndryshme. Atëherë unë me Kodrën pothuajse qëndroj në vitin 2002, jam njoftuar personalisht. Jam takuar në Portokanone, ku mjeshtri ka inauguruar skulpturën Katër Stinët. Është një skulpturë unikale, një ngjashmëri është inauguruar edhe nga ish-kryetari i Bashkisë Luzim Basha në qendrën e Tiranës. Tani nuk e di se ku ndodhet kjo vepër. Dhe kam 20 vjet që koleksionoj Kodrën dhe jam e pasionuar për artin e tij. Atëherë, një nga këto, kjo bëhet fjalë për gazetarin, për median, siç i thonë ato italianët paparacit, dhe është një nga këto veprat unikale në stilin e saj, linjat, kubizmin, ngjyrat, harmonia, po çikosh janë të veçanta dhe janë unikale. Atëherë, kjo është frymzuar nga piktori Omaggio Volpeta, Giuseppe Volpeta, emri i autorit, dhe kjo vepër i dedikohet asaj pikture. Në mënyrën e vet Kodra e ka provizuar në mënyrën e vet kubizëm, po shikosh një pjesë të kubizmit. Edhe për mua që të gjitha janë të rëndësishme, duke filluar që kur ka qenë Kodra 8 vjeç nga vizatimet e thjeshta, dhe duke vizhduar që të gjitha teknikat e mjeshtrit, në vaj, në letër, teknikat ndryshme, serigrafit, incizionet, që të gjitha këto janë pjesë e koleksionit, që të gjitha janë të rëndësishme për mua. Atëherë, si flasim në lidhje me pikturën, mund të bëhen rreth 40 piktura. Tani 6 janë të formatit të madh, siç po shikon edhe këtu. Pastaj janë disa të tjera të formateve ndryshme, teknikave të ndryshme. Ibrahim Kodra është cilësuar si postkubisti i fundit në botë, ndaj duhet të krenohemi me të. Është detyrë e institucioneve dhe të gjithve që veprat e mjeshtrit të madh të kthehen në Shqipëri, të paktën pjesërisht, përfundon koleksionisti. Duke qenë se artist shqiptar, kubist, flasim të fillimit të 100-s, nuk është se kemi të tjerë, duke qenë se është vetëm Kodra, dhe është cilësuar kubisti i fundit, postkubisti i fundit në botë, do të thotë që edhe ne duhet të krenohemi këtë, dhe është detyrë e institucioneve, është detyrë e qytetarëve, është detyrë që të gjithëve që këto vepra pjesërisht, sepse mundësia nuk është që të kthehen gjithë, por pjesërisht të kthehen në Shqipëri. Kemi një projekt që mënohemi gjithmonë në mënyrë individuale, duke pasur dhe mbështetjen e fondacionit, sepse të gjitha veprat ne kërkojmë gjithmonë në lidhje për pjesën e autenticitetit, marrin konfirmimin nga fondacioni. Çdo vepër, çdo lëvizje që bëhet gjithmonë marrin miratimin e fondacionit. Por kushtet mundësia janë, kaq mundësi kemi.